Sot do të flasim për reformën në drejtësi, veçanërisht për vettingun, për atë që po ndodh dhe çfarë po ndodh në fakt dhe çfarë do ndodh në ditët e ardhshme. Me mua në studio është Lirim Gjata, konstitucionalist, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Zoti Gjata, çfarë do thotë të shtyhet një seancë në këto kushte që ishim? Dua të them, na sqaroni pak nëse ka pasur shkelje kushtetuese, nëse ishte vendim politik, nëse ishte vendim teknik, të gjithë këtë mjegullnaj, le të themi, ta sqarojmë sonte. Shikoni, çdo gjë që bëjnë institucionet, atë më tepër parlamenti, institucioni që bën ligje, me kushtetut, çdo gjë duhet të ketë bazë juridike, pra të mbështetet në një ligj ose në kushtetut. Se s'bën duhet të ketë. Ndryshe nuk ka, është e pavlefshme ose është antikushtetuese apo antiligjore. Tani, çështja e kthimit të procedurave të vettingut, procedurave të krijimit të organeve të vettingut, pra rihartimit të listave të atyre që konkurrojnë për në organet e vettingut, është, mendoj unë, ajo vendimi që ndodhim, është antikushtetues. Së pari po e filloi, sepse duke qenë se opozita nuk i shkoi në parlament, nuk bëhen dot pa ngritur komisionin e parë ad hoc 3 plus 3, 3 majorantë, plus pastaj vin komisionet e tjera 12 që 6 plus 6 dhe një 6 tjetër 3 plus 3. Vin njëri pas tjetër. Kështu e kanë procedura. Duke qenë se opozita nuk i shkoi dhe nuk i ngrinin dot këto, atëherë dha një zgjidhje politike, domethënë në dukje teknike, po në fakt zgjidhje politike për të fituar kohë. Po mua kjo nuk më intereson si jurist. Unë shoh anën kushtetuese ligjore. Askund kushtetuta nuk e thot që mund ta kthejë edhe herë për rishikimin e listave, rihartimin e për rihapin e garës për në organet e vettingut. Duke qenë se jemi tek rikthimi. Po, po pra. A duhet ishte rikthyer tek avokati i popullit kjo procedurë apo tek kjo është fare dytësore? Bukur. Kjo është fare dytësore apo tretësore? Në momentin kur kemi kapërcim të. Po është dytësore apo tretësore kjo? Kjo është element që vjen i fundit fare. Megjithatë un po i përcem, po i përgjigjem për këtë. Jo, pasi të keni sqaruar, mënyra se zauruat pyetjen e parë. Patjetër, mënyra se si u kthye, për shembull, i vën në dilemë. E si e imagjinoj unë se si mund të ndodhë, se tjetër histori se qa avokati e di vetë se qa do bëj. Pa. Është i zoti punës. Pa. Presidenti e di vetë se qa do bëj, po unë po them se si mundet, si jurist. Ti kthehet avokatit, popullit a i thot, o zotëri, duhet ja qosh presidentit parët, vetëm qof se nuk e ekzekuton presidenti, vjen zgjidhja të avokati popullit. Që që kote sollet e ku, duhet ta qosh të presidenti. Po të shkojt e presidenti, thot, zotëri e ka fillu avokati, po ktheja ati, qoja ati, si doja bëjmë ne këtu? E tillë është kushtetuta që është bërë. Në gjithë dhe kjo është tërcon se kjo zgjidhet, mëse, nuk besoj se të dërshkoj punë dhe këtu. Por potencialisht, dhe janë regull të dy paret me kushtetutën, po ta bëjnë këtë. Po ati ku e kam, edhe njerë ju rrëtëm, ti kthejmë ati momentit parë. Pse e themë është antikushtetues? Kapitulli kushtetues për vettingun është aneks i posaçëm. I është zakonë që me kam thujet, po kjo fjallë nuk ekziston. Është aneks i posaçëm dhe kalimtar, që do të thotë, do bëhet vetëm një herë në histori. Do bëhet vetëm për këta gjyqtarë dhe prokuror, dhe kur të mbarojë tërë procedura së bashku me ankimimet e tyre, bie kapitulli i vettingut, nuk ekziston më në kushtetut, quhet i shfuqizuar. Po kështu edhe ligji i vettingut, pra është jashtëzakonisht i posaçëm vetëm për këtë. Nuk mund ta kapërcesh kështu ligje të tjera. Në mënyrë absolute, sepse kushtetuta ka, ne juristët e quajmë, ka procedurat kushtetuese apo ligjore kanë këto që kur është vendosur në këtë formë, përjashtohen miliona forma të tjera që mund të shkojnë mendja dikujt. Pra vetëm kjo formë që parashikon kushtetuta dhe kjo formë që parashikon ligji i vettingut mund zbatohet. Asnjë tjetër. Lërat që thonë, kemi zbatuar procedurat e kodit procedurave administrative. Si mundet parlamenti të zbatoj procedurat e kodit procedurave administrative? Parlamenti bën ligje, nuk i zbaton vetë ligje që i bën. Ligjet e parlamentit i zbaton gjykata. Për shembull, kodin penale zbaton prokuroria me gjykatën. Kodin e procedurës penale po kështu. Kodin civil e me rallë nuk po zgjatëm. Po nëse në një komision hetimor parlamentar, do merret personi X dhe thuhet komisioni hetimor, ti ke bërë shkelje, bie fjala për keshin, ku diun çan këto komisione. Pse të mos zbatoj parlamenti kodin penal? Sot hadi po të dënoj kaq vjet burg. Po e zbatoj, pse derisa zbaton kodin e procedurës administrative ti për një procedurë caktuar, pse të mos zbatosh nesër edhe kodin penal? Po pse kështu bëhet kushtetuta, kështu ndërtohet shteti? Prandaj janë të pavarura dhe të ndara pushtetet. Pushteti legjislativ, parlamenti që bën ligje, pushteti ekzekutiv, në administratë dhe pushteti gjyqësor që zbaton kodet, siç është edhe kodi administrativ që e bën. Administrata një, civile dhe gjykata administrative. S'ka punë parlamenti me kodin e procedurave administrative. Plus pastaj që procedurat e kapitullit mbi vettingun dhe ligjit, kapitullit kushtetues mbi vettingun dhe ligjit vettingut nuk ta lejojnë kërkun, nuk e thonë që t'ia kthen edhe herë listat. Por çfarë ndodhi? Duke qenë ngushtë politika. Me qenë se politika është si puna perëndis, si ka rrugët e saj janë të pafundme, pra gjithmonë do gjejë një zgjidhje. Po si, do ja lejë tjetrit nder,
Kur politika s'ka faj? Kur politika s'merë përgjësi? Gjithmonë fajnë e ka tjetri. Dhe na doli që listat e hartuara nga avokati pas kanë pasur të meta, si janë përjashtuar persona me integritet, se mungon një dëshmi e gjuhës angleze, e tu, na që mua, bete janë këto? Bëhet element seance posaçme. Fakti që seanca u mblodh për 21 kandidat dhe ndërkohë duheshin 27, që këtu domethënë kishin deficiencë. Jo, nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Unë nuk dua të mbroj, mirë është të dalë avokati i popullit. Sepse politika pavarësisht se lavdroi formalisht ka bërë punë të mirë, por nëse ka bërë punë të mirë, pse ka qenë 21 kandidat? Po kjo është kulmi, se janë 27. Jo, 6 janë ONM-ja. Nuk heq ONM-ja. Tha që këto 6 nuk plotësojnë disa dokumente. Tani, çfarë do ta trajtojmë në mënyrë gazetareske, se ju s'keni kohë normale, gazetaria jep shpejt, unë po ta trajtoj juridikisht. Asnjë s'ka hequr në më. Asnjë s'ka hequr në më. Dhe avokati i popullit e ka zbatuar procedurën pik për pik për mendimin tim. Është tjetër gjë pastaj te seleksionimi. Para jo është në diskrecion të avokatit të popullit. ONM-ja bën seleksionimin e vet, është diskrecion, nuk mund t'i ndërhyj kërkush. Parlamenti nuk mund të thotë, por zotëri, ti avokati bëre lista të keq ose i bëre gabim, po ti kthej bëj edhe një herë. Kjo procedurë nuk ekziston. Përkundrazi, ai bëri zgjidhje politike dhe ja lan der avokatit. Pra pas ka fajin avokati. Kështu e zgjidhi politika dhe e lauduar. Kjo është në histori kështu ka ndodhur. Problemi që ndon, avokati në bazë të kushtetutës dhe ligjit për vetimin harton listat atyre që klasifikohen, e di ai kush klasifikohet, mirë apo keq, a ke lënë atij. E fillon presidentin, nëse nuk e bën presidentin, kalon te avokati i popullit. Jemi te avokati i popullit. Ai ka bërë listat 29 veta tha klasifikohen për mua. 163 të tjerë jo. Mendimi i timur ai e ka, e tia ke dhën. Ti mund t'ia jep te krye plakut lagjës të. Ai e di. Kjo është pavarësia e pushteteve. Kto tani shkojnë për kontroll të dyja listat, edhe këta që 29, edhe i 163 të pa kualifikuar, i shkojnë ONM-s, operacionit ndërkombëtar monitorimi. ONM-ja thot 8 nga 29 për mua nuk bëjnë. Jo si i ka hequr, nuk heqë asnjë. Për mua nuk bëjnë. Nuk bëjnë 8 nga 29. Dhe ngelën 21. Që thonë juve, po jo se i kanë shkuar 21 parlamentit. E thotë 8 nuk bëjnë. Dhe nga 163, 80 të tjerë bëjnë. Mendimi i saj, më diskrecioni i saj. Kjo nuk do të thotë që ka drejt njëri, s'ka drejt tjetri. Secili i pavarur në funksionet e veta, kështu vepron. Mirë, do në më ka funksionin e saj. Po pra të dyja po them. Secili i pavarur në funksionet e veta, kështu vepron. Dhe kushtetuta e thot, dhe ligje thot që të dyja këto lista, si të avokatit, si të në mës, i shkojnë parlamentit, parlamenti kryon këto komisionet ad hoc, dhe bën vlerësimin me kaq vota, merë një të në mës dhe e fut në list, ose me kaq vota, merë një të avokatit dhe e fut list, kaq bën. Dhe bën gati a qonë dy komisioneve të tjera, që bëjnë listën e madhe për votim. Kjo është procedura, po s'ka këthim, pra, avokati ka që istë nëndë, ONM-ja ka godit, ka thënë, nuk bëjnë 8 nga 29 avokati dhe bëjnë 83 të tjerë. Po kjo s'do të thotë që do t'ja kthesh për plotësi. Gjatë pati një, le të themi një sugjerim nga pra janë rregull të dyja, edhe avokati, edhe ONM-ja. Parlamenti duke mos pas opozitën aty, për shkak të krizës politike, gjeti një zgjidhje, deus ex machina, një zgjidhje mekanike, a fatë shkurte, si puna siguresave që digjen, me telat shkurtur, dhe solli shkelje kushtetuese, është antikushtetuese. Faktikisht zgjidhja nuk duhet të ekzistojë. Megjithatë, a mund të bëhet në dy faza ky proces? Njëherë të kaloni 21 dhe pastaj të kaloni jo, pjesa jo, tjetër si sugjeroi Kalavera. Janë, ore, janë, po themi janë 29, janë edhe 83. Duhet të gjithë në blok. Po, po të kaloni kishe sa duash, kishe 83 më. A kupton? Ti kishe 83. Po si drejti pas ke pas 21 kur unë më thotë ke 83. Morta zëm asnjë avokatin nuk bënte. Ke 83 për 27 vende. Problemi është se s'kishte opozitën. Dhe nuk pati që ati bënda asaj pune, aty edhe u të rrut fiton të kohë dhe fitoj kohë me këte. Ekspertët... U për ju them tjetër, më falë, i dha 7 dita fat, i dha 7 dita fat, duke di, aja fat i 7 ditor, tani e keni parë dhe juve. Ku e gjeti parlamenti këtë 7 ditë? Po pse, ke shumicën e votave caktona fat e kushtetuseti? Atëra parlamenti në çdo rast mund të caktojë nenë kushtetuese. Mund të ketë thotë do zbatohet ky ligj kështu ose do bëhet kjo gjë kështu. Brenda këtij afati, siç janë këto punë. Po ky afati është i mjaftueshëm sepse kandidatët e tjerë kishin më shumë. Ka rëndësi më nuk nisem atë, është i mjaftueshëm. Po është pabarazi ligjore. Dakor, jo? Dakor. Unë nisem nga parimi. Ku e gjetë këtë afat që e vure? Nëse mund të vesh 70 ditë. Ky afat ku e kanë kushtetutë që vendos afate të tilla? Plus që s'mund t'a kthesh. Po me çfarë kompetencë është vendosur kjo pra? Po ha pra si ta gjemi, çau. Këtë po them që është antikushtetuese. Jam parlament, kam votat unë birit i bim. Kjo problemi si dikur partia që ishte, është partia punës. Thuaj ajo është zoti, gjithçka e çfarë thoshte ajo bëj. Këtu është problemi i madh që ka ndodhur dje. Është antikushtetuese dhe asnjëri nuk po di tani i thotë, "Morë mirë, tërbin kemi rënë dakord juristët që është antikushtetuese."
dhe është kaq e tillë sa nuk gjende një vjeku të varë, një gosht në stradinit të pakten, këtë varë gjaketën. Eksponent Partisë Demokratike ka ngritur shqetësimin ekspert në fakt që 29 kandidat apo 27 apo 21 se nuk po merret vesh tani se sa janë. Janë i ka quajtur emërime, për sa kohë nuk ka kandidatura alternative. Pra sipas Partisë Demokratike duhet kishte më shumë. Problemi i Partisë Demokratike duhet ta kandidatura në mënyrë që të po kishte 83. ONM-ja barazohet me avokatin e popullit ose presidentin, po ishte presidenti. Ke 83, ONM-ja të ka dhënë 83. Qa do rishikoj lista, kur të ka dhënë të dhe ke pas numër bollë, no? Ke pas kandidat sa të duash. Por që vetëm kash kanë galuar atë vijën e kushe, le të themi, sepse kanë plotësuar dokumentacionin, apo kanë pas kriteret e plotësuar. Jo, mërë jo, është që kanë plotësuar, janë të klasifikuar e di avokatit. Nuk meret parlamenti kush ka plotësu letrat, më. Pra në është avokati me ONM-n për këtë punë. Nuk meret parlamenti kush është burri mirë, kush është burri keq, kush është i dënuar, kush është i dënuar, kush ka biografi të mirë apo biografi të keqe. Jo, fare. Është, këto meret avokati popullit, kurse bën presidenti, dhe ONM-ja. Avokati ka quar 29. ONM-ja thot, për mendimin tim, 8 nuk bëjnë, bje fjala. Por, parlamenti në komisionin ad hoc, nuk e pengon kush sot, jo më bëjnë edhe ato 8. Se pengon askush për këtë. Problemi është se s'ka komision ad hoc më. Këtu është qështja, nuk është puna të zbëjnë ato 8, apo bëjnë. Problemi pra, dhe atëherë, po mi më... Ngërë që njës këtu. 83, po themi, ne kemi dashur kaq shumë të ndërkombëtarët. Ja më ku ti dha 83, pse si mora të 83 t'i fusish? Se s'ke komision, kush do i fusi ato? S'ke komision ad hoc. Këtu është problemi, është politik, dhe detyroi dje parlamentit të bënte një veprim antikushtetues. Po plotësimi i dokumentacionit shtesë. Po s'ka më çfarë plotësimi, si mund ta rihapësh? Ora, ai që nuk e ka plotësu dokumentin. A parashikohet kjo në kushtetut? Jo, kërkund. Atëherë, më dëgjoj edhe një herë. Ligji thot brenda 15 ditëve nga shpallja, u shpall sot. Brenda 15 ditëve ne do dërgojmë, ne që kemi dëshirë të konkurrojmë, dërgojmë këtë dokumentacionin. Qofse në krytë 15 ditëve, kur mbyllet afati, ne nuk e kena plotësu dokumentacionin, skartohemi, si që nga hajtë edhe herë dorëzo dokumentacionin, bëj 15 ditë, kush e lejon parlamentit ta rivendosë edhe herë 15 ditën në afat? Kush ja jep të drejtë? Kërkush, vetëm pse fuqia votës, se dua unë, se jam pushteti, unë dhe dua ta bëj kështu. Po kjo s'është kushtetuese, s'është demokraci pastaj. Tu avash avash po kalon ato që quhet tirani parlamentare. Prandaj, çfarë duhet ishte bërë në fakt? Në... Të merreshin më të krijo komisionet ad hoc. Ja të dalë. U tha që ne e kemi marrë nga ligji opozita. Për kodi procedurave administrative që e ka një nën që thotë rishikon, por rishikon administrat më të shërbimi civil ku konkurrojnë disa për drejtor, për specialist, për ekspert. Aty po, shikohet ore edhe një herë, të kthehet edhe një herë procedura. Po mirë, më thoni ju, në qovë se parlamenti e ktheu njerë, a ka të drejt të kthej për dytën? Që e bëjmë, po sikur të dytë, të 12, pëse mos të kthej 12 herë, dërsa e ktheu njerë parlamenti? Andaj, nesër parlamenti mund të marr shëmull ligjin, unë thash ligjin për qumshtin, ka një ligj për qumshtin në Shqipëri, specifik, ligj për ushqimin dhe për qumshtin, po mund të marr atë, ka ligjin për qumshtin, do të zbatoj atë. Shtetuta ka dhënë këtë procedurë, ligji për vetingun ka dhënë këtë, nuk mund të dalësh absolutisht nga këto procedura. Ndryshe i ke rol ka Partia Demokratike në këtë rast në bllokimin, opozita në bllokimin e këtij procesi. Sepse ju thatë që janë komisionet ad hoc, po që duhet krijohen. Dhe komisionet ad hoc tre gjysmë për gjysmë, në mënyrë të barabartë. Tani, këto që kur kanë bërë kushtetutën, duhet të kishin garancitë kur është bërë atëherë me një sen edhe më përpara. Kur kemi diskutuar edhe në studio tuaja, ka mundësi edhe në këtë tavolinë, se tani jam bërë shumë. Patjetër, kemi diskutuar, patjetër. Kam thënë, ku janë garancitë? Çfarë ndodh? Mblidhen komisionet 3 plus 3, 6 plus 6 për kalimin e kandidaturave në parlament. Po nëse shkon njëra palë, çfarë ndodh? Asgjë. Si ta zgjidhim tani? Keni dëgjuar atë Pidetin? Të filozofëve të lartë grek. Pra, kjo më kujton ato të KQZ-s ku thuaj, brenda datës kaq partia duhet të regjistrohet në KQZ për zgjedhje. Po thosha unë, po nëse s'vjen brenda datës, ç'a bëhet asgjë. Vjen mrapa jo. Pra, shkelja e ligjit në këtë rast, bie fjala nëse Partia Demokratike është në shkelje të ligjit. Çfarë sankcioni ka mër, ç'a e gjen, ç'a do bëhet, nga kush zëvendësohet? Pse si parashikuan këto? Sepse i gjithë problemi filloi. Ky është eksperiment. Nuk ka ndodhur askund në asnjë vend të botës një eksperiment i tillë. Dhe askush nuk di se si ta zgjidh. Kjo është problemi i madh, sepse duke mos pas një shembull, duke mos pas një provojë,
Hajde eksperimentojmë në laboratorin Shqipëri për herë të parë dhe ndodhin këto që ndodhin pastaj. Odhi ideja nga majoranca që opozita të zëvendësoj nga PDU-ja. A do të kishte pastoja kushtetuese kjo? Le ta lëmë anën politike. Pastaj kalojmë tek ajo. Kjo ka pasoja politike do të. Kushtetuta nuk thot kush është pozitë dhe kush është opozitë. Por vetë fakti këtan kushtetute kanë vënë kush është nga tre nga majoranca, tre nga opozita. Qofse do fillojmë. Pastaj këtu diskutohet politikisht. Këtu po, jemi politik. Qofse do fillojmë të emrojmë opozitë. Qofse do fillojmë të caktojmë opozitë. Qofse do fillojmë të thrasim opozitën që duam ne. Atëherë pastaj s'ka demokraci, kjo është shumë më e rëndë se një vetingu, se vetingu do bëhet. Së është në kushtetut, mos sot nesër do bëhet se zbën vetingu. Këto mund t'jenë zgjatje, etjere, etjere. Dëmi i parë është sepse është precedent i parlamentit, precedent shumë i rëndë dhe i rrezikshëm nesër, kush e di çfarë mund të bëhet tjetër. Në një X çështje, një problem, në çështje zgjedhore, çështje të presidentit. Ja zgjodhëm presidentin, fitoi ai. Dim ne lidhet parlamenti, ka pas dokumenta të gabim, rikthejmë edhe herë procedurën. Po pse kështu bëhet? Ce po diskutojmë të? Ishte gol hapsajt apo jo hapsajt? Mua bete janë, i flasim në kushtetut dhe ndërtimi i shtetit, në sferat më të lartë të shtetit. Seriositeti duhet jetë absolut. E fundit të shkoj vitingu për caktohet opozit, pastaj ka pasoja demokratike. Sa integritet, fali, sa integritet do ketë vetingu në esën, qo se marim nërmarim veprimet i dhe. Sa i moral që më dojë, sa besim do ketë në tek qytetarët, se ne e pastruem gjysorin. Kjo është dhe pasoja. Pasoja shumë e rëndë. Falenderoj që ishit në studio. Falenderoj juve.